Benjada sa po na tregoj surprizën që na pret nga ajo. Ditën e djeshme, Benjada ishte ftuar në një emision me Jonida Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe Elona Durën ku foli mbi rrugëtimin e veçantë dhe eksperiencën e paharrueshme që ajo përjetoi gjatë atyre 4 muajit e qëndrimit në Big Brother VIP. Teksa u shpreh se ky Big Brother ka qenë eksperienca më e bukur në jetën e saj. Benjada tregoi se i mungojnë kërcimet, momentet e bukura, surprizat dhe shumë gjëra të tjera. Lidhur me çmimin që fitoi si një nga 4 finalistët, Benjada tregoi se do ta investojë mirë në diçka në karrierën e saj. Për çfarë konkretisht dhe cila është dëshira e Benjadës për fushën profesionale? Kam qef të hap një biznes timin, diçka për veshjen, është prehur Benjada, e cila sigurisht ka fituar një nga çmimin e 4 finalistëve.